Ne kemi, kjo është mëse e vërtet, ne kemi edhe një situatë, do më thënë, ku gjatë pushimeve verore, besoj e keni përcjellur edhe ju, letrën tashme të famshme të kryetarëve të komisioneve Sakt. të shteteve, të komisioneve për politikë të jashtme të shteteve të Bashkimit Evropian, Gjermanisë, Ukraina ishte po ashtu, Shtetet e Britania. Bashkuara të Amerikës, Britanisë madhe. Por e dini Franco, parlamentarët janë të flasin, qeveritarët janë të qeverisin. Dhe natyrisht që letra në fjalë kanë ndikuar dhe ndikon. Unë, personalisht, dhe kujtoj që si jam vetëm unë, ka pasur opinion edhe në Kosovë për këtë çështje, jam i mendimit që po, mund të ndikoj, por nuk mund të determinoj atë që quhet qasje të perëndimit ka shi Vučićit. Sepse ne duhet të apranojmë një fakt që loja djallëzore e Vučićit dhe Serbis vazhdon të luhet në të njëjtin sistem si që dhe deri tash. Do më thënë, deri sa Vučići Franco nuk i vendos Putinit sankcione, në të njëjtin ku ai shet armë Ukrainës. Dhe tani kryeministri i Kosovës del dhe thot, Vučići është për krasi Putinit, por nuk e thot edhe fjalin tjetër, do më kur thot Vučić është për krasi i Putinit, a i thot votuesi ti, ati që a e ka quajtur gjysman alfabet, por nuk e thot faktin tjetër që do më Vučić ishet armë Ukrajinës, dhe këtë e dëshmëj takimi i ti me Zelenskin, ose as djallëzore është politika e Vučićit Franco, a e luan lojën e fasadës, ja me Putinin, thot ne të përkrahim, por në të njëjtën kohë në Beograd jetojnë, janë shpërngulur 200.000 rus dezertorë të luftës, kundërshtar të Putinit. Domethënë, dhe kjo politika e tij, domethënë, të ulet njëkohësisht në disa karrika. Unë kujtoj që këtë e din çdo vendim marrës, e din edhe parlamentarët, domethënë. Dhe kjo është politikë e rrezikshme sepse nuk do të duhet të ishte në detyrën tonë ta bëjmë denoncimin e Vučićit, sa do duhet të ishte të rreshtohemi krah aleatëve tanë që me ta, së bashku me ta, krah për krah me ta, ta denoncojmë dhe zhveshim masken e hipokrizisë së politikës së Vučićit. Dhe ky është gabimi, sepse hapësira manovruese e Albin Kurtit për të denoncuar Vučićin, them që është minimale karşı shteteve mike dhe aleate. Tani ta marrim vetëm shembullin që ngjau në pushime verore. A kërkonte kryeministri Kurti masa ndaj Serbisë? Natyrisht që i mori Amerika masa ndaj Serbisë duke ndëshkuar Vulin. kryespionin serb Vulinin. Natyrisht që Bashkimi Evropian shikon me shumë kujdes. Dhe kur flasim Bashkimi Evropian, Franco, duhet ta kemi parasysh. Është Ja Gjermania, kemi edhe një Franca. element shumë të rëndësishëm për të cilin opinioni ynë nuk flet as shumë. Shikoni, Vučić më parë për vite e vite të tëra ishte një mysafir konstant i përhershëm në Berlin. Viteve të fundit Vučić nuk ishte dhe nuk është i pranishëm në Berlin. Po çfarë bën Vučići? Vučići investon miliona dollar në lobi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtu është ajo dilema të cilën ne e kemi, sepse do më thënë, deri sa Kurti ishte mësafir, dhe në faktu krijua hapsira për të që tjetë mësafir, shumë i mirëseardhur në kryeqytete si që janë Berlini, po edhe Amerika në fillimet e tij të qeverisjes, në ndërkohë kemi një izolim. Dhe kjo është, domethënë, në fakt është tragjike çfarë është Po, duke ngjarë me këtë po, çësje. po.